Domethën në hall kam e bën njërën mujt. Që domethën, domethën. Që domethën, Blej kam e bën video, domethën. Unë jam, nisëm përshëm e sigur që unë jam Bona nërëvaz, që se... Ja thera. Përshëndetje njerëz, welcome back in my YouTube channel. Do me thonë, kjo video është my haul, my first haul për YouTube. Për TikTok I kam besoj 2. Edhe do me thonë në haul kam e ba njerën mujt. Që do me thonë... forget it. Kam e bo vetëm njerën mujt. Në qatë mujt, qatë që blej, kam e bo video, dhe me thonë. Kështu që e kësi video keni mi post vetëm njerën mujt. Edhe diçka ta sharoj me ju. Thank you.
kom lëna për kom hekuros e kom pas këtanë përshtinë dhe me thënë same shit XXL dhe këta kom ka pesarëm sikur pesat krejta ka pak pun pëlqin amo se që kjo edhe diçka tjetër i tregoj me uan o be kanë hinë se vo pasha momi që ata njerë që e kanë bërru që ta Love you so much, I swear.